Fillimisht kontrollohen. Tek më pas, këta pjestarë të njësidit special të policisë të Kosovës do të mund të dhurojnë gjak të mërkurën në qendrën e transfuzionit të qendrës spitalore. Këtë për e bojnë në mënyrë vullnatare pasi si pas tyre dhurimi i gjakët në këtë ko pandemije, ishte i nevojshëm. Regullisht dhurojmë gjak në njësi speciale, iniciativa është shumë e mirë, pasi që tash ka fillu të ndihet mungesa për shkak të kufizimit lëvizjes. Me motive të ngjashme, thirrjes për dhënien vullnetare të gjakut, i u përgjigj edhe një pjesëtar tjetër i policisë. Tu bazuan situatën në gjendjen që është, kjo është edhe i arrit lirën edhe më shumë dhënies gjakut. Kështu që na jemi shërbim sigur në pandemi edhe herë tjera. E këtë e bën duke u ndarë në disa grupe dhe pa i lënë anash punët e shumta që kishin. Duke respektuar edhe rënien shtëpiak në qendrën për transfuzion të gjakut këtu, edhe kemi përpiluar një orar pa e dëmtuar angazhimin operativ që e kemë të rënë shërbim qytetarve. Dorimi i gjakut në këtë kohë pandemie ishte i domosdoshëm edhe si pas drejtoreshës së kësaj qendre, Bukurie Raqa. Anise, si pas saj, në këtë kohë operacionet janë më të pakta. Duke pas parasy situatën aktuale me COVID-19, rezerva e gjakut është zvogluar, po një kostisht edhe dorimi vullnetari gjakut ka ra dukshëm. Këtu tha se kjo iniciativë do të vazhdoj edhe nga pjestarët e departamenteve tjera të policisë, pasi numri i vullnetarve është i madhë.